Brava, Nintendo! Amor, amor, mãe greci, respeita, amor, oi, mãe greci, morem te a fim, diante aí, te acho importante, amor, amor, mãe greci, mãe greci, mãe greci, mãe greci, mãe greci, deci eu se mi-e duc și pe Iza, Vanessa. Na, să-l lodhe, na, na. Na, să mi-a fton. Oh, să-l lodhe, t'keshem. Ose gjemë sinjalin e vegnësime, tjo. E po mirë, po t'ashe, unë përfshiem në muzikore. Mirë, bravo. Se unë ngrys t'a mili një ka. Që keni këto këngë vaje, buri, morim qafë për t'mbjellu, dhe punës në shkoda. Jo, për t'mbjellu, ore, për t'vjellur. E, po mirë. Po jo, se për t'mbjellu është ndryshe, se t'mbjellu është një felisë të rje, do bëhe të ani, për të mbjellu. E, po pra apollum, pa s'ke ardhur më. Po t'i ardhur se s'kisht e puna, po t'kapi asin o mjo. Po jo të, po jo të vajta unë atje. A, ti visi. O, të gjono. Po. A, me të gjon. Po, po. Të të gjon, fatore. Nësë të gjon. Po e nuk të gjon ti, ore. Të gjon, ore nuk të gjon. A, o, visi. O, ore, mos ka ndodhë në një me veshët. O, të gjon, të gjon. A, se po të ardhur. Wow, shkripar. Vajta në greqi për e visi, vajta për të vjellu linj. Vajta më thanë mua. Për të vjellë. E, për të vjellë, për të vjellë. E, se do li pak. Në ngrinjo, brando. Në ngrinjo isha. E, jo, aty, sa ka... Pu, në qëve në ngrinjo, se kam qenë vete, kam shkelë me kembe. Pa aty në bashkia, majtës. Sa ka lënë ka kërdi qinë. Pa aty në kukonat, në kukonat e Zeraniku to. E, qëve në pasë. E, në ise. Qa pu thonë, re? O, visi, t'i gjamë e mba. A mos të të t'i gjamë se... Unë bajta të vilja u linjë. E, më tha, a ju, e fendikoja. E. Ere, qeqer, kalanita... Se t'vishe greqishtë. Qa i që në rusiti e dhe qeqer. O, dhe. O, dhe. E, o, dhe. E, o, dhe. O, dhe, mos i ka për shiringën në ndekti. Për zoti. O, shiringa për Gjemanie, më. Ka piri vaj o liri e kësa të virgjën e shtërbuar. Ka u li su vjeta, pëllumë. Po ti të zimë. Ai sa ki më thamë po, do të dëgjoni për një sekondë. Ai më thoshte mua. Shiko djali më tha më në greqisht se më përktheu një shqiptar joni, ishte nga Sekra. Po mirë. Më tha, këtë vit tha ullin të nuk ka ullin këtë vit, ajde vitin tjetër këtë kohë. Ose të kisha erdhur vjet. Edhe diçka të thotë që të kisha bërë. Fugonave në Selanik direkt në Kapadokë, aty tragedin më kret, kishte ullin pa fund. Do vaj do. Po diçka të thotë që afendi kovit. Unë jam artist të skenë, i thashtë. A, do, arti, i thashtë, i thashtë, e, mirë, pushoni pak aman se na oqe truje, as të përre dhe shmarë qa. Jo, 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 Polis bashkije, më mure gjopë, sot edhe dije, më po qatë bërë. Mirë, mirë, mirë.